E shartë profesor, ndërko pritet edhe një takim pra në nivel kërë negociatorësh midis Bislimit dhe Petković, a mendoni se këta të dy pra mbartin aftësim për të quar për para dialogun mes Kosovës dhe Serbis? Këta të dy janë më shumë të thëtë qeshtit e zbatimit praktik që mund të shtim për para, ajo e cila mund të arrijet konkrete në ndërmjet palive që ka të bëjë me kryeministrin dhe presidentin e Serbisë dhe kryeministrin e Kosovës, realisht gjendën pastaj modalitet se mund të zbatohet nga Bislimi dhe Petković. Por këta të dy nuk janë ajo, mund të themi, ajo strëmbullari cili shty një marveshje cila nuk pranohet nga kurte dhe voqish për të zbatuar. Pra janë vartës të kryeministrit dhe të presidentit. Pashka mund të themi që të dy kanë edhe ndikimet të kryeministrit dhe të presidentit për arritin e marveshje. Ne dim që në Kosovë Bislimit i është lënë deri në një mas barra kryesore sa i përket çështës së negociatave me Serbinë, të paktën kështu është thënë publikisht.